Dakor, duke qenë se sheqeri ndikon, po thonit pak më parë tek dopamina, doktoresh, apo jo? Po. Po gjithashtu është vërtetuar shkencërisht që dopamina ka një lloj, pra, ka një lloj aktivizimi edhe nga dashuria, nga marrëdhënia sociale, nga marrëdhënia seksuale. Pikërisht, faktikisht dopamina është në njëherë protagonisti i qofti lumturisë, por edhe i shfaqjes së shumë sëmundjeve. Siç e dini, Parkinsoni, Alzheimeri në moshën e përparuar, vjen pikërisht se kemi mungesë të dopaminës. Pra në momentin e parë mund të themi mbase një konkluzion shumë të rëndësishëm për të gjithë ato prindër dhe gjyshritan në Shqipëri që parandalimi më i mirë ndaj Parkinsonit dhe sëmundjeve të pleqërisë është duke qenë gjithmonë mes njerëzve, duke qenë gjithmonë në komunikim dhe duke rritur hormonet e lumturisë siç është dopamina. Kjo është parandalimi më i mirë. Prandaj edhe njerëzit që janë vetëm, që janë të izoluar, që nuk bën një aktivitet që ata i kënaqë, i përmbush, ata priren që në moshat 50-60 vjeçare që të shkojnë drejt Parkinsonit. Ndërsa në moshat më të reja, dopamina është mbase dhe baza për suksesin, qoftë profesional, qoftë privat, të secilit prej ne. Pra do të thotë që, si që thatë, qoftë partneriteti, pra marrëdhënia në çift, qoftë jeta familjare, qoftë kënaqësia dhe suksesi që ne përjetojmë çdo ditë në punën tonë, të gjitha këto kontribuojnë që niveli dopamine të mbetet mesatar dhe në raste të caktuara në lumturie të madhe edhe i lartë. Dhe kjo është në fund të fundit një talent për cilësinë tonë të jetës. Pra, nuk është të jemi në jetë është një arsye, por sa i kemi nivelin e dopaminës, në fund sa të lumturisë. Pra, hormoni i lumturisë, nëse ne ham sheqer, na bie interesi për personin që kemi në krah? Është vërtet, duke prodhuar lumturinë në mënyrë kimikale, pra në anë të sheqerit, e rrisim në mënyrë artificiale, po e quajmë nivelin e lumturisë, na ulet interesi që të ndërmarrim diçka me partnerin ose me familjen, sepse atë lumturinë personale kemi arritur me anë të një copë çokollate ose një ëmbël sire. Interesante, doktoresha na solle. Pra nuk e pse të hash një copë çokoladë, mund të shkosh të puthësh njeriu që ken krave, po gjithashtu niveli dopaminës rritet. Na edhe një formulë për pyetje, domethënë, se si mund të heqen dorë nga sheqernat. Shumë vërtet, më thënë duke hequr dorë nga sheqerna, faktikisht që vetëm që mbetemi nga ana trupore edhe muskuloz, mbetemi sportiv dhe elegant në qofse do e quajmë për zonjat, por një kosisht kemi më shumë interes në zhvillimin e mardhënjeve sa më të shëndechme me njërëse që në rethojnë, sepse aty duke kërkojmë pastaj rritjen e dopaminës dhe jo pa tjetër për 5 minuta hangëm çokolatën dhe rritet të hormonit.